Unë s'po me shku te kryeministri, që te hoti jam që 25 dit t'i shku e cfarë s'lin, se unë saj, se din qka është të olimpiada, se din qka është sporti. Ata nuk din sporti qka është, për që ata nuk më thire. Mendojnë hajtë. Legjenda e boksit kosovar Aziz Saliu, fituesi i medaljes së bronzë në lojrat olimpike në vitin 1984 në Los Angeles, për disa vite ka dominuar këndin magjik të ringut në kategorinë e rëndë, e që aktualisht ndihet shumë i zhgënjur nga udhëhecit e vendit tonë për mos vlerësimin e tij në kontributin e dhënë si sportist i shtetit të Kosovës. Saliu, gjatë një interviste për Kosova Post, thot se mundi dhe sakrificat e ti në sportin luftarak kanë qenë të mëdha, e për këtë gjë a i njët nga e gjithë bota. Mirë po tani, kur shteti i ti duhet t'i anjo vlera si një sportist i pranuar botërisht, a i nuk gjenë bështetjen edhe për iniciativat e ti në fuqizimin e sportit të boksit, madje as nuk pranohet në zyren nga kryeministri Hote. O qëre, politika më e madhe është sport, ti e dini që kërë themelu e Komiteti Olimpik, dhe me ke opranu e Kosova, ma s'ka problem. Edhe pse e ku në themelu e vetë, unë jem me shëshni normal, vishë unë jem ajtë që kom themelu e Komitetin Olimpik, e sport, jem konë edhe në sportin në panvarë, dhe më dhënë konë e okupatorit, i kom bo kretë të sene që kom bo e për që sport, unë e po që ditë në asot si një Aziz Saliu, një sportist i shekullë që jem, i shekullë 100 vjetë, unë po që ditë në ku, unë e në për kryeministra që janë që bohen, shkoj ka 10-15, 30-40 verë, shkoj nuk më pranojnë, unë zdi që ka vjenë ty, që shmujnë, kështu me bohen një Aziz me lanë, e di që unë asë një thmi nuk e kom punë, shumë erë kom shku të ministrat, nuk e nënë, ka ajde, bërë ma qikat, bërë me këto, unë e zi që fu e tëj, e teri sëtë që s'po di që s'ku me jetu. Shka thënë të thëtë bota, kur dalë jashtë Kosovës, këtë shtetë të tranohen, ma s'me jem dojnë, më respektojnë, se jem ka një madhë. Që thësh, sportisë i shekullët, sot une i losin njerëzit, shkaj ju një në vëllë, së më pranojnë thmija alergjike, që 3-4 ditë une nuk kom me shku me shërru e se ljubin pare. Më pëthëm, është që di që e përmojnë një turnirë diasporës dhe Amerikës, që 3 herë për më dështojnë se nuk për më dimojnë, për më rajnë, për më mashtrojnë. Saliu foli edhe për turnirin e organizuar nga veta i që bashkon diasporën dhe Amerikën. Mirë po i njejti nuk po përkrohet nga Ministria Ekonomisë, madje i tha që 10 ditë është duke pritur për përgjigjen e tyre para ministrisë. Mi moj ku moj të turnira që kërku s'ka kuzu me mi moj të turnira se une si jemë, si azës ku shku në për jashtë, 15 shtete i ku morë pjesë, 15 shtete në më dhonë Kosova, kërë konë në rekupim, une mërëshë. Më njekëshin këta, te ju mërën, më rrenë, më maltretun, mi kanë morë me lokale, me sene, i dini, këmë pasë lokale zizi, mi kanë morë këtë pasë një. E këmë bu dokumentari, këmë filmë, në televizion rrëdhe kë, unë ata, e kanë morë, e kanë shkyj, e kanë gjujtë. Po, e kanë, unë që di që shishmonë. Një mes temi që i këmë buksuane në për Las Vegasa, në për vlenë shumë ma shumë se kush rrejnë në Las Vegasa, sa zë Saliu, kush rrejnë në Amerikë, në Olimpiadë, në botë, në Evropë, po kjo është një shka që është mare për këta qeveritarë që apë masinë, më kanë leonë kretë, a unë është po bojnë që ka po dojnë me muë, vishë ma bojnë hajti në isërë, a qëtë bërë ma qika që të në më mbuna, hajtë në bërë ma në isërë, hajtë se për hajtë, tani e dhënohë qika. Të dhe ditë jëmë të nejë të ekonomia, të ekonomia që atë kërë nëse qepe e po dhe kjo, të nejë të i pritë, të i më rajë, të i masive që edhe sëti, kamë si më smuj me që, të njëri diaspora dhe Amerika. Dhe më dhënë, mori pjesë një është 6-7 shtete, po unë e ku me bua të turnirë pësë cilë vitë, vitën e arshëm, nëse apsira, dhe më dhënë, në skavira, ku me bua një senis fenomen. Po unë që...
për këtë urnë? Jo, për te sot kur gjas, nëse sot nuk me japë, më kam premtu që tash. Te kush ke pas kërkes? Te kjo ekonomia që është ministri, ekonomia së të që është që ke mullë, por. Ata më kam premtu që dhe dhe të ngojë, nesër, edhe që dita e mromë, shtashtë arrije edhe pak një gjysore aty, nëse edhe nuk më... Kam premtu që kam në financu? Po, me zemër, ishtë më stanin. E qëto është që i sholam një mon, nuk jarëj. Kuqi me shefin e kabinete, do më thonë... Ata më kanë thonë që kina me boqëmos, kina me asi, kina me ta kry, edhe që qëtash s'po doken, kërkon, nuk janë kërkon. Sa kushtane, ja? Po nuk përbëjën e turnirin, po vish me asi për vitin e arshë, më mërësh, që më asi me thonë që e kamoj turnirin këto, qëtash edhe në vitin e arshë, më atërë më bëhë më e mirë. Po një 3-4.000 euro nuk janë para, ato nuk janë para, për një 3-4.000 euro nuk janë para, më dhe. Kërkesa e legjendës së boksit kosovar është që ti mundësohet një banesë me qenë se qeveria e shtetit nuk po e përkro as për organizimin e turnire e as financiarisht. E dini vetë që jam me qira, më kanë përmtu do e së më kanë krye, unë e përthom kanë e asë të më vynë pare, së më vynë pare është, po në bilin një banesë, një sportisë, që o konë trije në Olimpiade, trije bote, 6 Evrope, 5 Balkanike, 10 kampionë në Kustajisë, 2 luën e mesetarë që janë senet mojë, ato. Në banesë të ka folë prej shtetë dhe nuk? Jo, kur gjë s'kom prej shtetë, të tunë, kur gjë nuk kom prej qëtynë e qipi që, është kur gjë heqë që s'kujtë, me ma gjëna është s'ka pëmbojnë, gjëna është, vishë, po thomë, komë më shalave, dalëm një ditë, dalëm më disë qendrës, i bëj do plakatër se në i qëtë edhe kryketë me ta. Se mu Sërbia më jepë 1200 euro, më jepë rogën në kur që ako marë. Kur, tjertë, një dy boksera më do këtë i marin ato pensione, kanë shku, kanë thonë, unë nuk e kështën Kosova për neve, o Sërbia, e kanë thonë. Unë e tonë, vishë më marë më vro 500 euro, se bëja të punë.